disa gjëra që nuk i keni ditur se për çfarë përdoren. E di që shpesh herë keni vëritur atë vrimën që gjendet tek fërteria, mirë po në realitet nuk i keni ditur për çfarë përdoren. Unë di se ju i keni përdorur ato vrimat për t'i varur fërteret të juaja lart. Në të vërtetë kjo vrimë është bërë për t'i vendosur veglat e punës të kuzhinës aty. Në mënyrë që të keni më të lehtë për të punuar. Keni parë ndonjëherë këto dy vrimat që gjenden tek këpucët Converse? Në shumica njerëzve thonë se këto janë për shkak që të çarkullon më mirë ajri. Mirë, për në realitet këto vrimat janë gjithashtu për lidhzat nëse doni që të keni më të shtrëngueshme dhe të ecni më mirë. Disi të gjithë keni vërejtur ky çepi i vogël që gjenden tek jeansët. Shumica njerëzve nuk e dinë se për çka përdoret, mirë, por çdo kush mundet me shtinja aty çfarë mundet diçka të vogël. Mirë, për në të vërtetë ky çep i vogël është krijuar për Sahot Xhepi, që është born në vitin 1800 dhe nga ajo kohë ka jetuar ky çep i vogël vetëm për këtë lloj sahota. Gjithashtu tek kanoçet, kjo vrimë tjetër këtu, shumica njerëzve nuk e kanë idenë as kurrë nuk kanë fol për këto. Realitet ajo vendosur për të vendosur një pyp plastik që ti të mund të pish. Sidomos më shumë për femra. Gjithashtu tek këto lloj kimika, ta keni parë se kapaku e ka këtë vrimën këtu. E pse keni ditë se për çka është kjo vrimë? Kjo është krijuar me qëllim se nëse fëmia juaj apo ndonjë bebë e gëlldit aksidentalisht të qëndë të poshtë në fyt, që të mund të çarkullojë ajrin dhe të mos ju nxjerrë fryma. Bëni like këtë video dhe më bëni follow që të mësoni më shumë.